të tretë, tu dhe më tutje fillon zjermi, e thënë që populloshe. Dua tani të shoh atë Demin me ato dy vajzat, se na mungoj në skenë, na mungoj dhe Flori. Më jepni pak lidhjen me Florin, me Demin, a janë gocat gati? Po, Luana, jemi gati, jemi tek stacioni i Demit, ose i AI Demit. Jemi me Eljesën dhe Kjarën dhe filloj me njerë. Pyetjet. Një, cila nga ju të dyja reagon më keq nga komentet e rrjeteve sociale? Asnjëra. Asnjëra. Nuk e morën përgjigjen tënde, Kjara. Asnjëra, asnjëra. Asnjëra, okay. Cila nga ju të dyja ka mbajtur një sekret nga tjetra? Të dyja. Je gjallë, je gjallë. Po të gjallë. Kur vjen puna ke sekretet? Nuk ka temë që të mbahëm. Ndimon njëra tjetërën. Një, dy. Bravo. Ja për të farë duen shoqet. Në ditë vështira. Kusht do? Forta Ljesa, Forta Ljesa. Êshtë qukë vështirë. Jebë, jebë, jebë një shtytë. Bravo. Pra, cila nga ju të dyja e mbante sekret njëra tjetërës? Asnjëra. Asnjëra. Pra, nuk ka sekret e mesiu. Jo, jo, jo. Cila nga ju të dyja vishet më shtrenjë? Kjara. Në... Dikëso. Sa është vlera e veshjes që ke sot? 2.000 lekë. Cila nga ju argjon 2 orë për para pasqyrës për të reguluar? Kjara! Si ka dalë për gjithë. Po si kur të aprovoni të ndroni vëndet? Po si kur të vështi para? Se jam pelete dhe po drash si për... Shpejt, shpejt! Ndi më pra! Nga dhe tjetër! Mua s'pon përnojnë duar. E bo, unë ka kupti të rrimë shurë, ashe! Atere, direkt pyetje tjetër. Përshkruan një vetën me një fjallë. Me e organizuar. Përshkruaj shoqen me një fjallë. Shoqen me një fjallë. Po të kuptoj se ti ishë pas si për te. Si më rapën. Nuk e kuptoj asu. Gjo, shumë e vështirë kjo, kësa radhe Demi, nuk e di që ka ngrën Demi i kote funit, po... Qaj keni dhe në këti Demi për të ngrën? Nuk është në interesi, nuk... Ka që i tërbuar. Nuk është si herë të tjera. Ta shi është dhe hera parë që Demi ka dy vajzë në Sipër. Nësë kam jeshë asë të përgjë. Atere. Thuaj një cilësi që ke shumë qef të këshoqa. Birë një shkutë, gota, mështu masë. Êshtë njëri u më pajësor në bëndë. Jo, Demi e ka ndarë mëndje nësot. Nuk i do në shpin, i do në shpi, gota, Demi. Demi. Ja, këtë një mundë si të funi, gota, se u lodhë, da? Oke. U lodhë, që si u qanë dhe gota nga duar. Një incident i vogë. E shofëm që nga fundi sezonit, unë, Rezi, Luana... Demi, kjo është mundësia fundit. Mundësia fundit, goca. Jemi të pyetja e nëndë. Okej. Që imaginoja njësa tre pyetje. Unë së të disi dhe... Qa? Thua një cilësi që ke super një natë ke shoqa. Për shumë emotive. Cile nga ju ka rogën më të lartë? Kjara, kjara. Ljesa. Nga thoni shifrën, thot tu. Jo, jo, mu se thuaj. Oke. Oke, deri të këtja 10 arritën, Luana. Doni ta vazhdoni, gota? Jo, falimderit. Jo, falimderit. Kaq për sot nga stacioni AI Demit, linja për ju në studio. Kaq.